Festa kombëtare e Greqisë e njohur si festa e jo së madhe, ka mbledhur dhjetra pjesëtarë të komunitetit grek në Shqipëri, për të kryer omazhin e memorialet e ngritura për ta, në Kolcyr dhe fshatin Bulara të komunës së Dropullit të Sipërm. Në to kanë marrë pjesë përfaqësues të diplomacisë shqiptare dhe greke, përfaqësues të forcave politike, kishës ortodokse si dhe pushtetar vendor. Në këtë ceremoni omazh të zhvilluar në manastirin e Shën Nikollës në Glykun e Kolcyrës, është rikthyer edhe një herë çështja e varrave të ushtarëve grek të rënë në Shqipëri gjatë luftës italo-greke, ku territori shqiptar u kthye në një shesh betaje. Kryetari i Komunitetit të Rënëve në luftën italo-greke dhe njëkohësisht sekretari i përgjithshëm pranë Ministrisë së Drejtësisë për të Drejtat e Njeriut, Jorgos Sulas, ka kërkuar ngritjen e një memoriali të ri për ushtarët grek të rënë gjatë kësaj lufte. Ndërkohë në Gjirokastër, Alianca Kuq e Zi ka bërë një protestë dhe deklaratë publike, me anë të së cilës informon opinionin se ka nisur një kallëzim penal për organizatorët dhe pjesëmarrësit e ceremonive antishqiptare, të zhvilluara në Grykun e Kolcyrës dhe në Bularat të Gjirokastrës.